Kryetari i Partisë së Demokratike Lulzim Basha me zitën e sotme zhvilloi një takim me të rinjtë e Degës 2 lidhur me protestën e 18 shkurtit. Gjatë takimit zoti Basha ka identifikuar rinin si forcën shtytëse të çdo ndryshimi të madh. Në përfundim të takimit, krye demokrati ka dhënë edhe një prononcim për mediat. Ku ngrihen qytetarët, ku ngrihet rinia, nuk ka qeveri të korruptuar e të inkriminuar t'ju bëj ball. E pam në Rumani, tani është rradha e shqiptarëve të ngrihen kundër papunësisë, kundër varfërisë, kundër shëndetësisë kolapsuar, kundër arsimit në ditën më të zezë, kundër diskriminimit të rinisë që i është lënë emigracioni si rruga vetme. Rinia është e persekutuara kryesore. Me 18 shkurt nis një proces i pakthyeshëm, një lëvizje mbar popullore për të dhënë fund kastës korruptuar, për të çliruar Shqipërinë që sot është pengi kësaj kaste, për t'i dhënë vendit zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe për mes tyre një qeveri të qytetarëve. Kasta e korruptuar dhe inkriminuar nuk do marrë veshje për të mirë të shqiptarëve, po do ta mbajë Shqipërinë këtu ku është. Kështu siç është. Ta vjedhin, ta gjobisin, ta dënojnë, ta tallin, ta ndëshkojnë, ta nëpërkëmbin. Kasta e korruptuar politike në pushtet dhe çdo pseudo opozitar i lodhur do ta marrë përgjigjen nga qytetarët e bashkuar, duke nisur me 18 shkurt në Tiranë dhe duke ushtrirë në bashkë Shqipërinë. Ky është fillimi i një lëvizje për të ndryshuar një herë për gjithmonë fatet e këtij vendi, duke i dhënë fund një republike të korruptuar dhe të falimentuar, duke ndërtuar së bashku pushtet për qytetarët dhe me qytetarët. Gënjeshtrat për të justifikuar mos mbajtjen e premtimeve nuk ka njëri të i besojmë. Askush nuk i zë bes një kryeministi që premtoi 300.000 vende pune dhe sot jo vetëm nuk ka hapur një vend vetëm pune, por ka larguar mijëra shqiptar drejt emigracionit për shkak sepse e ka futur ekonominë në kolaps me vjedhje, me korrupsion dhe në lidhje me krimin.